Qeveria e Kosovës nuk është në konflikt me serbët e Veriut dhe ka vullnetin për të biseduar me ta. Kryeministri Kosovar Hashim Thaçi u shprej gatshëm për dialog me serbët gjatë një interviste për agjencinë e lajmeve Tanjug. Dëshiroi që të gjithë të kenë të drejta të barabarta, që Kosova të jetë shtëpia e kujdo që dëshiron të jetojë në të, e shqiptarëve, serbëve, komunitetit rom. Kjo nuk ka rëndësi, u shpreh kreu i qeverisë. Sipas Thaçit, në 12 vitet e shkuara në Kosovë nuk ka pasur rend dhe ligj dhe as demokraci, pasi nuk ka pasur zgjedhje të lira. Populli i Kosovës ka qenë pengi 200 deri 300 individëve, që u pasuruan përmes kontrabandës dhe tregtisë së palishme, dhe tani ka ardhur koha që strukturat ilegale të përballen me drejtësinë. Duke u referuar situatës në veri, Thaçi u shpreh se beson se barrikadat nuk lidhen me shtetasit serb dhe se është e rëndësishme që Beogradi të distancohet nga strukturat e palishme. Nuk do të lejoj askënd në çfarëdo rrethane të rrezikojë identitetin dhe sigurinë e serbëve në veri. Por realiteti duhet kuptuar dhe shpjeguar, pasi Kosova është shteti pavarur i njohur ndërkombëtarisht, theksoi Thaçi. Për kryeministrin kosovar, dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit ka shënuar progres të dukshëm. Kosova dhe Serbia duhet të zbatojnë në praktik marrëveshjet e arritura deri tani, tha Thaçi, ndërsa përsëriti se nuk do të ketë ndarje të Kosovës. Ai shpreu mirënjohjen për Bashkimin Evropian dhe Shtetet e Bashkuara për mbështetjen e këtij procesi. Thaçi sqaroi se qeveria e tij ka lëvruar fonde për investime në veri, por strukturat paralele nuk i kanë lejuar zbatimin e këtyre planeve. Për sa i përket akuzave për trafik qenies njerëzore në Kosovë, që përfshihen në raportin e reporterit të Këshillit të Evropës Dik Marti, Thaçi deklaroi për agjencinë serbe se raporti është i nxitur politikisht në përpjekje për të rishkruar historinë.